Lidhjen demokratike të Kosovës edhe për një mandat 4-vjeçar do ta drejtoi Lumir Abdigjiku. Ai mori unanimisht besimin e delegatëve të LDK-s në kuvendin e 10 zgjedhor të këtij subjekti politik. Pas rimarjes së besimit të bashkëpartiakëve për të vazhduar drejtimin e partisë, në fjalën e tij tha se këtë detyrë e merr me shumë përgjegjësi. Paraprakisht në fjalën hyrse para se të votohej për kryetar, Abdigjiku tha se kuvendi i kësaj partie është përcaktues i fatit të Republikës së Kosovës. Dy vite e gjysmë më parë, ne u gjendëm para një sfide të pazakont për ne dhe vetë Republikën. Të dalë nga një rezultat zgjedhor që të rëndon të mbi ne si më jolti historik, të përballur me populizmi në përmasat të parë ira më parë, ne vendosëm të rëndojmë mbi vete jo dorëzimin e akomodimin, për peshën e përgjegjësisë dhe domosdoshmërisë së hapjes në faqe të re drejt së armës. Abdigjiku në këtë detyrë u zgjodh pa kundër kandidat, edhe pse dëshirën për të kandiduar e shprehu Faton Bislimi. Por këtij të fundit nuk ju lejua, pasi sipas drejtuesve të partisë, kandidimi pa qenë delegat është në kundërshtim me rregulloren e LDK-s. Por vet Bislimi e quajti antistatutar mos lejimin që të garoj për kryetar të këtij subjekti politik. Ajo që është refuzuar sot, ajo që nuk është lejuar të ndosë sot që do të ishte një garë fair në kutinë e votimit me votin fshet, ashtu si që kërkon statut i LDK-s, është dëshirë, vullnet do të thëj atyre që mbajnë pozita titullore në Lidhjen Demokratike e Kosovës. Lidhja Demokratike e Kosovës është shumë më e madhe se titullarët e saj. Shkon për te i sicili temën, për te i meje, për te i zotit Abdigjiku dhe sicili tjetër. Ndërkohë, Lidhja Demokratike e Kosovës në konventën programore të saj ka shpalosur edhe 100 zotimet e publikuara nën moton Rruga e Re po nis. Gjithashtu, kjo parti zgjodhi edhe këshillin e përgjithshëm prej 145 antarëve, nga të cilët 7 janë nga diaspora.